Arnilda Këçuku është në fakt një artiste e re e cila ka tërhequr vëmendjen tuaj që në auditore ose që në atelje, aty ku janë edhe hapat e parë, le të themi të gjithë artistëve të rinj. Pse pikërisht spikati me atë çfarë Arnilda realizonte në përditshmërinë e saj në shkollë, në akademi dhe tërhoqi vëmendjen tuaj për t'i dhënë një rëndësi të veçantë për ta ndihmuar, për ta mbështetur që ajo të realizojë pse jo edhe një ekspozitë personale tashmë? Atëherë, duhet të kemi parasysh që askush nuk lind nga asgjë, po të themi, padyshim secili ka një kontribut absolut që nga emisionet informative, do të thosha tuaja apo të kanaleve private, Arnilda është lindur me tendencën pikërisht për të bërë gjëra të bukura, për të marrë me art, sepse arti është një, do thosha, një kontribut i jashtëzakonshëm dhe sigurisht në çdo moment është më i përqafuari, absolutisht, sepse është ai që mendon pozitivisht dhe sjell sa më pak negativitete. Dhe më pas ajo studioi në liceun Elbasanit, ku sigurisht është një shkollë shumë e fortë, është nga më të forta, do thosha, në Shqipëri, dhe vijon, pra na sjell gjithkohë student shumë të mirë. Spikati pikërisht për një lloj individualiteti, pasi është një vajzë që në dukje është shumë e ndrojtur, pranë atë që quhet eksterieri dhe jashtëmi e saj, dhe sigurisht vlonte për brenda saj pikërisht për të thënë që gjithë akumulimet e një modestie apo një vendi më pak të zhvilluar se sa të tjerët e bëjnë që interpretimi në të jashtëmen e saj të dilte të jetë kontemporan apo të jetë i veçantë, t'i largohej shabloneve, t'i largohej një shkolle që në një moment saktuar duket sikur çdo nxënës apo studente ka sikur elosë dhe shpërthen. Dhe ky ishte momenti që bashkë me Zyshmeritën, sepse në atë kohë ndaj atelien me isha i ftuar tek atelia Zyshmeritës ku ai jepte nudën, spikati me vizatimet e saj dhe padyshim kishte një lloj originaliteti i cili do të deshifrohej në mënyrë të elegante te atelia e profesor Mondi Kobli dhe profesor Zefit, ku sigurisht atje njollat kultivoheshin në mënyrë ekselente dhe padyshim një pjekuri me dy artistë ekselent të jetë informuar mbi artin shqiptar dhe sidomos dhe pse jo me artin botëror të gjitha periudhave, të gjitha zhanreve dhe sigurisht të gjitha rrymave. Kështu që Arnilda me një lloj nxitimi të ngadalt, padyshim i ngjiti shkallët e ateljes dhe për të ardhur më pas të një rikontaktim ku unë në master i jepja mediumin e akuarelit, të cilin ajo në fakt nuk është se e përkrahte dhe kishte shumë qejf, po kjo nuk ndihmoi në distancimin ton, por sigurisht filloi një stil krejt të ri që sot në fakt po na prezanton. Dhe problemi është që çdo student ka një hendek shumë të madh pasi mbaron shkollën, sepse nuk e gjen dot veten. Është një në fakt eksperiment që ka ndodhur ndoshta edhe me artistën dhe kur kanë mbaruar shkollën, kanë një dy vjeçar të cilët janë tutuar, nuk e di ku janë, vetë unë mbas mbarova shkollën u largova sigurisht për jashtë Shqipërisë dhe atje kisha një luhatë prej 8 vjetësh. Ndërkohë që në këtë dilemë duhet patjetër ta ndiqja Arnilden dhe ta t'ia zgjidhja, si më thënë. Kështu që me një insistim në fakt të jetë të pabezdisshëm, e vizitoja në ateljen e saj, në shpinën e saj, diku në fushat e Elbasanit, ku unë e them në shkrimin tim që është një qytet në fakt me shkolla shumë të organizuara, por është një qytet në fakt që është ndotur kimikisht për shumë vite me radhë, që në fakt pluhrat kimike për dikë sjellin një lloj maligniteti, por në fakt në rastin konkret sjellin një deformacion artistik i cili është shumë i domosdoshëm për publikun dhe është shumë i domosdoshëm për bashkë moshatarët e saj. Kështu që e ndoqa në fakt Arnilden edhe me miqtë të ndryshëm që e pëlqejnë dhe duan artin. Ka një vibe të jashtëzakonshëm kjo vajzë dhe këtë e vura re pikërisht në ditën e vijim të ekspozitës ku
destinacioni final është ekspozita, por më pas është koleksioni dhe koleksionimi, dhe koleksion të ndryshëm që erdhën i blen në fakt shumë punë Arnildës, kishin të njëjtin emocion kur unë shkoja në studion e saj, apo çoja ndonjë mik që padyshim për t'i blerë ndonjë punë, dhe shumica e tyre kishin të njëjtin gëzim në sytë e tyre. Pra, vuajtja artistike dhe gjithë ky akumulim i artistit deshifrohet në një gëzim dhënje të saj dhe një gëzim marrje për pronarin e ri, do thosha, të pikturës. Pra, Arnilda, në qoftë se do flasim nga ana specifike, është një artiste që pikturon thjesht, pa ndonjë skllavërim të teknikës saj, por ka linjë, është shumë e qartë për moshën që ka, shumë e veçantë dhe e zbërthen në fakt pikturën shumë thjesht, por investon mbi subjektin. Pra, objekte të ndryshme të përditshmërisë së saj i merr dhe i kthen në subjekt. Dhe kjo është e veçanta, kjo është interesantja, dhe ta themi në këtë emision kaq prestigjioz dhe serioz, sepse ato që themi sot kontrollohen, do të thosha, dhe nesër në një farë mënyre çekohen. Arnilda vjen si një post soc-realiste, ndërkohë që i takon të brezit ton ta mbartnim, do të thosha, këtë lloj rryme. Nuk ka rëndësi vuajtjet e artistit, por ka rëndësi që ai të mbetet në një farë mënyre në sipërfaqe dhe të prodhoj art, i cili me radhën e tij ndahet nga kritikët, pra art gjeografik, art propagande, art realist, art naturalist, apo më vion. Arnilda është rasti që nuk e imponon askush të bëj asgjë. Pra kemi një rast ku kuratori thjesht ishte një vizitor dhe një vëzhgues i gjithë narracionit të saj artistik dhe as pak imponues, që nga momentin në kuadrat, që nga momentin dimension, në hapësirë dhe padyshim në subjekt. Pra ajo ka zgjedhë vetë të gjitha subjektet e saj. Mendoni që Arnilda është pikërisht rasti i një artisteje që ato vështirësitë apo ato që ju po i quani deformacione artistike ka ditur të shfrytëzojë dhe të sjellë në të mirë të gjithë aktivitetit e saj artistik deri tani për të sjellë imazhe dhe piktura kaq interesante? Në shkollën e Elbasanit unë kam pas shumë diskutime, badje me një skulptore e cila vërtet kishte një nivel shumë të lartë dhe kishte dilemat si studente që unë nuk kam që mësojmë më këtu, me kuptimin e raportit me studentët e tjerë, dhe në një shprehje unë i them që po, ti ke të gjitha aftësitë e dura për të bërë artiste e madhe, por nuk e të metat e nevojshme. Pra të metat e nevojshme nuk janë paftësi në rastin konkret. Të metat e nevojshme janë deformacione artistike të cilat vijnë nga një subkonsciencë dhe nga një eksperiencë e cila përshpejtohet në rastin konkret. Pra Arnilda është e konsultuar, por njëkohësisht edhe vetë mësuar, me kuptimin që të gjitha dijet dhe nxënjet ajo i përtyp dhe interpreton me të brendshmen e saj dhe na nxjerr publikut. Pra është një personalitet në vetvete me shumë edukat, sepse është rasti për të thënë që komunikimi, pra ajo sjellja, behavior që themi, është ndonjëherë më i rëndësishëm për kuratorin, menaxherin, galerit përkatëse sesa dhe talenti i artistit. Pra ajo ka vendosur të vi me një mirësi dhe me një ndrojtje dhe të japi tek publiku atë që ajo eshe me ngjyrim, atë që ajo eshe pikërisht me mënyrën e saj. Dhe ndaj i themi që ka një individualitet dhe sigurisht është dhe një shembull shumë i mirë për disa ente të cilat mbështesin talentet e reja, duke kemi parasysh nga Galeria Tiranës e cila tashmë e ka treguar këtë gjë nga Bashkia e Tiranës që investon në art dhe pikërisht në talente reja, por në këtë infrastrukturë që ka ngritur dhe sigurisht pastaj me radhën e tyre edhe tek ne që i ndjekim, dhe pse jo, si për të thënë që në këtë udhëtim do të jemi të gjithë bashkë, duke u fërkuar artistikisht, duke u përplasur artistikisht, duke përplasur mendimet tona apo stilet e ndryshme, por padyshim është shumë e rëndësishme që ne të jetojmë bashkë përmes artit dhe konfliktet artistike që ai prodhon, dhe jo një arrivizëm i cili në momentet caktuara bëhet, do thosha, më i dëmshëm se sa duhet. Pra arrivizmi është një gjë tjetër,
i cili vjen padyshim në një moment me punë apo mund mos i fare në jetë, pra mund të jesh artist i shkëlqyer dhe nuk mund të arrish suksesin e dur, dhe kjo ka ndodhur. Do të thosha dhe kjo ndodh për shkak të defektit të komunikimit të artistëve në periudha të ndryshme. Ndërkohë që Arnilda nuk është ky rasti, është rasti që ajo pikturon padyshim siç unë shpjegova, por sigurisht dhe vjen arrin diçka si për të thënë që puna e saj u shpërblye, por nuk është se kishte qëllim vetvete këtë lloj arrivizmi. Arnilda ka në fakt një marrëdhënie të veçantë me portretin, me mënyrën se si ajo sjell përditshmërinë, familjarët e saj, të afërmit, ndonjëherë edhe vetë portretin që e shohim brenda ekspozitës, por në të njëjtën kohë sjell edhe dimensione të ndryshme. Mendoni që është më e vështirë për artistët e rinj të bëjnë këto lloj raportesh dhe të shohin se ku e gjejnë më mirë veten për të sjell ata një imazh të caktuar me një dimension të caktuar? Në rastin konkret kemi një evolim, do të thosha, të shpejt dhe një perceptim të nxënëses, studentes dhe artistes më të parakoshëm se sa të tjerët. Që do të thotë që e reflekton tek ekspozita. Që do të thotë që ateljet e pikturës së Kavaletit apo ateljeja e Nudës ka strukturë goxha të fortë, ka strukturë goxha të mirë dhe ja jep këtë mundësi të gjithëve. Pastaj secili e dishifron ndryshe. Për të kthyer pikërisht te personazhet, kuptohet që vjen në Tiranë. Tirana është goxha e zhurmshme dhe goxha ka goxha smog kulture, do të thosha. Pra çdo grimcë e Tiranës, padyshim nëse ti do ta përthithësh, ka kulturë, ka. Por përveç kësaj është dhe interneti i cili sigurisht i bombardon me informacion studentët. Dhe janë dhe diskutimet midis tyre. Diskutimet midis tyre ndonjëherë janë stërkëndsha që i vënë njëri tjetrit pikërisht për të ndaluar ose për të penguar, pse jo, ose për ta ngadalësuar, do të thosha këtë çuri. Nuk është ky rasti. Të gjitha rastet ajo ka marrë informacionet e duhura, ka marrë diskutimet e duhura, ka marrë këshillat e duhura, padyshim ka dëgjuar dhe ashpërsi apo kritika në një moment saktuar dhe na vjen me një reflektim të jetë paqësor dhe të jetë artistik si për t'i hapur, do thosha, me shumë thonjza bela vetes për të ardhmen, sepse ne jemi tashmë duke vëzhguar. Personazhi që ajo zgjedh si fillim për të stampuar evolimin e saj fizik apo ndryshimin që ajo vetë di e shpjegon me ato piktura që bën, pra e shikon veten të jetë lakuriq pa me një estetik shumë interesante, me një lloj imazhi të jetë brisht dhe sigurisht shumë personal, pra nuk është se i zbulon absolutisht, do të thosha, të gjitha, por vjen pikërisht, si për thënë, nudo me kuptimin të jetë artistik dhe akademik të fjallës. Dhe theksoj atje, sepse kthehem të akatelia e zyshmeritës, të nudo, pra ka qenë absolutisht e vëmëndshme. Dhe sigurisht dhe tek lëndët që merë, pra lëndët teorike, po do thosha psikologjia për histori e artit, të cilat ajo i shpalos dhe tregon që nuk i kam perfeksionuar, por i kam përqafuar dhe sigurisht i lë kohë vetes që dal nga dal ti perfeksionoj dhe pse jo të tregoj që këto janë pjesë tashmë e jona. Kështu që këtu përfaqësohet padyshim e gjithë shkolla shqiptare dhe me tendenca dhe me orekse të një shkolle europiane ku ajo e ndjek përmes internetit dhe nesër padyshim do të shkojë dhe do ta ndjek dhe fizikisht duke bërë ekspozitë dhe unë kam besim, sepse është një vajzë që e shpjegoj sikur ka lindur në Berlin, duket, sikur ka lindur në New York apo sikur ka lindur në Londër. Pra, guxon me një lloj ndrojtje që në fakt është magji. Kemi student të cilët kanë guxuar më shumë se sa kaq. Dhe vinë me një lloj përkëdhelie e cila mbar të thonjë, të qerse. Ndërkohë që Arnilda vjen shumë natyrshëm, pra vjen dhe përkëdhel sigurisht gjithë këtë lloj morfologjie që ndjek apo këtë lloj tendence artistike dhe vjen aq brisht sa ajo të kalon, si më thënë, në mënyrë, do thosha, tejet të brisht dhe të padëmshme. Ma dje kundërta, shumë të dobishme, si për thënë që urtësia dhe njëherë dhe butësia është ajo që lejon një lloj vjushmërie, apo lejon
si më thënë, syrin tjetë i këndshëm dhe nuk është as pak agresiv. Tani është sfida më e madhe, si për thënë që suksesi është një dështim agresiv, ka arritur maja dhe duhet pa tjetër t'i mbaj, të qëndroj gjatë në to dhe duhet kuptohet që edhe ndoshta ndonjëherë sikur zbresi një shkallë, nuk është ndonjë e keqe, por një ngjitje është gjithmonë, do thosha, shumë e mirë, por ajo që është më interesante, në gjithë jetën artistikisht, ajo konstantja e gjithë. Pra ka artistë të cilët janë konstant në volimin e tyre, janë konstant në arritjet e tyre, janë konstant, do thosha, në prodhimet artistike që ta kryejnë. Me syrin e kuratorit apo me syrin e profesorit, qoftë edhe me syrin e artistit me eksperiencë që dikur ka kaluar në hapat që Arnilda është duke ecur sot, ku mendoni që do e shohim në të ardhmen në karrierën e saj artistike? Mendoj se në qoftë se guxon më shumë dhe në qoftë se ditë të shkëputet me elegancë, me shumë lehtësi nga themelet apo nga një lloj skllavërimi që shpesh e kanë provincat, do të thosha, flas për gjithë Shqipërinë, që gjithsesi është një lloj hapësire, e një lloj mirënjohje e cila shpesh artistët e mëdhenj i mban të lidhur. Pra ajo duhet të nxitoj ngadalë. Ajo duhet të shohi padyshim përtej shumë gjërave që shohin, që shohim ne, sepse unë në momentet e caktuara mendova se linda si artist, por ja që tani jam mësi mëdhënës, pra unë do të jem padyshim në një pikë lidhse dhe do të lëviz ngadalë, ndërkohë që atë nuk e pengon asgjë. Pra ajo mund të lëvizi ku të doj, si të doj dhe padyshim mundet të kërkoj majat e majave të majave. Është një bazë që ka krijuar, që do thotë që të gjithë, po themi, trupi diplomatik e përqafon artin e saj dhe me radhën e tyre mundet nesër pas nesër të bëhet një ambasadore këndshme dhe interesante artit shqiptar pikërisht për të nisur do thosha me hapa të vegjël sepse kapitalizmi tregon atë që themi që arti nuk është proces demokratik. Pra ti nuk merr gjithmonë atë që meriton dhe askush nuk jep llogari për këtë. Pra arti është një proces konkurimi dhe aq më tepër që në kapitalizëm jashtë sigurisht oqeanet ndryshojnë dhe llojet do thosha të rreziqeve. Kështu që rreziqet janë më të mëdha, por për çfarë? Në fund fundit nëse ajo ndjen që duhet bërë art, nëse ajo ndjen që bën atë që i pëlqen, sigurisht që do ketë persona ndryshme që do ecin paralel me të, apo galerit të ndryshme që do ta spikasin dhe ajo që ajo do të ngrihet është në çmim. Arnilda duhet të ketë parasysh që do të trokasin në derën ku është zhanri i saj dhe është pikërisht morfologjia e artit ku ajo bën. Nëse ajo ka fuqi të, po them, të fërkohet, të përplaset me rreziqet e oqeanit, duhet patjetër që të hapit dimensionin e saj dhe të shkojë të përballet sigurisht në vendet ku sot zhvillohet arti i tillë, pra në Berlin apo në Londër apo pse jo në New York, dhe jam i bindur që do të arrij pse jo, sepse gjithmonë kemi parasysh ne jemi një energji, pavarësisht dimensioneve tona, ne jemi një mjet lëvizës dhe sigurisht të tjerët krahas nesh, para nesh, mbrapa nesh do bëjnë çmos që të na shtyjnë, të lëvizin më shpejt apo të na ngadalsojnë. Është detyra jonë se si shmangemi në pistën e, do të thosha, të shpejtësisë, atyre mjeteve që ecin me 110 km në orë, apo kursin e zgjedhin vetë, do të ecim me 80 km në orë, apo me 220, ku sigurisht kërkojmë destinacionin, por nuk arrim të përthithnë e të shojmë se që ndodhë anës nesë. Gjatë rrugës, faleminderit. Ju lutem.